800 copa kemi pas, tufën në bjeshkë. Djathin e Sharrit. Në vit mrrim deri në 2500 kile, 3000. Jam konë në Slloveni, e pash nuk ma dojke, jam kthy këtu prapë në fermën teme me punu. Na si traditë kemi këtë mbashtimin e deleve që majmë dele, kurse e, gjenerata katër breza po, që s'i kemi hjek kurrë fare. Prap tash na edhe na po munona me majtë, tjesa ta shohim tjesa po mojmë, se këta rinia nuk janë të pa qef shumë, po, po munona me ja fshti n'gjak, që me, me kusht që t'i majnë, se janë fitimprurëse. Tash për momentin janë mira puna, janë të bon pare, janë këtë të ardhna të mira janë. Me familje punoj, me une punoj, fëmijët tonë, shoqja, nusja vllavit, vllavi, vllavi del në bjeshke në Reselicë, ban edhe pak ma tepër, se këto poshtë veç tonët që i majmë, kurse nalt marrim në Reselicë ku dalim, marrim edhe ma shumë bajmë, ma, sasi ma të madhe deleve. Numër ma të madh, 800 copa kemi pas, tufën në bjeshkë. Me kalu me një qershor mundesh me vazhdu se naltësi e madhe bjeshka atje nalt, deri në fund të shtatorit. Po shkojmë nalt se naltësia ma, ma freskët atje, ma, ma fllad, është edhe ka prodhim ma shumë atje në kllos me angër për delet edhe ka qumësht ma tepër pak, edhe për ata fitimi ma i madh është. Se këtu thatësi e madhe, atje mundesh me dalë ma, Ma hapësinë e madhe është. Djathin e sharrit e përpunojmë na vetë e bajmë. Mirë janë kërkesat e mëdhaja, janë për djathë sharrit kemi shumë kërkesa. Bile edhe s'un i furnizojmë myshterit çka kemi kërkesë të madhe për djathë. Pi që tash ka nisë të bo porosijat. Me mujtë ma kap porosinë e veç të kushë, se atër ku po vjen sezona s'po muna mi furnizue për djathë sharrit, s'po kemi. Djathin e sharrit edhe kemi djathë të rrugës i thënë i butë është, po ata ma, ma pak, se, nuk po shkon, vaj, shkon po ama ma pak sezon në ka ai. E, I sharrit ma shumë vazhdon. E çon, çon pak ma gatë, në rujtje ma gatë, për gjatë dimnit. Për sezonën e dimnit ma përdor. Në vit mrrim deri në 2500 kile, 3000. Në bjeshkë e kam fjalën, pi këtu ku ta kapim, deri në bjeshkë, deri në 3000 kile mush me dalë. Me sasinë e deleve që i kena. Na ka majtë lidhje se fitimprurëse, tash për momentin folët, bo, po bajnë qingjat pare mjaftu, ta, jo mirë, po shumë mirë janë të pagu, edhe djathi janë të bo pare mirë, janë të angër njerëz bio, janë të, si, janë të ikë, se janë të mujtë, mo, kanë pase, do të patjetër veç me bio do të mu, mu shi. Se kena shu këtë fshatin, Se be pe qëtinve gjanve, i, na, i kena ardhë kolla me qëto gjantë, i kena në bjeshkë këto, tash janë të na bon rrugën, komuna. Dalim tash mo, ka mundësi nuk kena nevojë me dalë në Reselicë mo, si të na bëjnë këtë rrugën, se e këto kena bjeshkën tonë. E na, na, Na plotëson kushtet baba ki edhe kjo. Edhe kjo bjeshka këto. Numri është në, në gjithë komunën e Prizrenit, në ramje. I kena 280 copa e, që janë në prodhim. Edhe një 50 qingja që i kena lënë qingja për, për majmje. Shteti i subvencionon delet, kurse qingjat nuk i subvencionon. Bash ka duhet me subvencionu, duhet qingji, se na një vit e rujmë qingjin për me ardhë tjerë në prodhim. E jena me humbi ati. E këta kena mungesë që që nuk na nimon shtetin, nuk na jep një përkrahje, e për ata është në ramje numri. Se tash me rujt një qingj, duhet me qitë pi dimnit diku ti merr të 70 erëshi, një qingj. Por qingja unë veç punoj me kurbanin. Kam fshatarët që janë dalën në qytet, që veç më porositin, ose nuk, në pazar nuk qes kurrë, që sa vjetë më respektojnë shumë, blin këtë fshatarët që janë dalën në Prizren, këtë vjen këto, veç për mi e marrin. Mishi i mirë, Bio, në çdo sen, se na me bio shkojmë, nuk shkojmë me koncentrata me këto senet. Shkojmë bio natyral, me kollomaq, me grun, me qësi gjona natyrale. Se ka shumë është do me thonë e ka ushqimi në, në mish. E ka të e lu natyralin e vetë shumë. Se qa çka ha, edhe ma pa du të me konsumu edhe njeri. Me Kosovën jam konë pak me provue. Si venet nuk ka. Se thojnë nuk ka punë. Ka punë këtu, po duhet me pa punëtor. Që të punojsh këto. Me punu atje, qysh punojnë, atje shumë punohet, shumë punë e madhe atje punohet, kurse këto je ma zotni këto, në punë tane, je kur dush ja nisish, kur dush e lansh, edhe fitimet janë të mira. Po nuk janë tu ikë rinia veç me jashtë, ju ka fokusu veç jashtë, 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 jo se s'ka punë këto, ka punë. Po, po ikin veç po dojnë me nejt ma qetë atje. Kishe ma qetë, se sa ma qetë. Jam konë në Slloveni, kum punu nja dy vjet, e pash nuk ma dojke, edhe jam kthy këtu prapë në fermën teme me punu. Mundet shumë me jetu, edhe shumë mundet me shparit, edhe shumë me, me pak fjalë mundet me mledh, me, me bo diçka me këtë punë. I knaqën je pi djathit njerë, gjatë verës, që punon ki vllai në bjeshkë nalt. Shumë ka fitim, shumë të madh. Edhe pi qingjave, tash në një qingj ma i thjeshti, ma i thjeshti 250 euro kushton. Marrë pa marrë, diku te 250 qingja, maksimumi më banë, 300 qingja. Janë biznesi mira, po kush me punu? Duhet me punu, duhet shumë punë kanë. Kanë punë, po mirë, elhamdulilah, pi Zotit, mirë. Po unë gjatë verës atje na me, me 4 punëtor 5 mundëm me dalë nalt atje, dalë në bjeshkë, edhe rrim 4 muj atje na. Edhe mirë ja dalim, kemi fitime të mira, punojmë, del diçka. Shumë ma shëndeti atje na, se shumë ajër i pastër është. 12 me bashkë jemi me këtë vllajin, a punojmë me qëta. Me qëto po, po vim akulla, me qëtë blegtorinë. Po të rive i kishëm thonë, sa do me punu ma shumë vend tonin, me zhvillu vendin tonë, me ardhë të mirat ma mirë këtu në vend tonin, sa jashtë me dalë në perëndim. Mundesh me ja dalë edhe këtu. Të rive, punë, natë e ditë. Mos m'u nalë, s'duhet m'u nalë. Edhe uji m'u nalë, i rivi s'duhet m'u nalë. Në vend vetin. Se dikur duhet m'u lodhë, atje për jashtë e kam fjalën, dikur duhet m'u lodhë, a lodhësh. Ku të vish, vish mo... Se bu, e, Evropa, pa, pa të lodhë, mo kret, nuk të bjer tek ne. E këto je bile nga reti këto, mira. Shumë mira këto në Kosovë, veç punë. Sa do veç me punu duhet. Pse se ka fitim. Mas pak të mas pak tri lopë, mi maj tri lopë, me tri lopë nxjerrësh rrogën e Sllovenisë. Jo ma shumë, s'po folin. Në këtë fshatin me një që tash me, me kërku një kile djathë ose një kile qumësht, s'un, s'un gjensh me ble. E pse mos ta majsh? S'a marre me punu, a marre me veç me bon gjonat me vjedh, a marre me punu, Puno. Unë jam Ali Fonaj. Idajet Fonaj. Pronar i firmës Koritnik Vërmicë.